Kur të balavaqohesh me nanën dhe me babain, jeni sprov, si do sillesh me to? Do i kënaqesh, do i lumturosh si njeri i mirë që të ka mësuar i madhi Zot, apo do i thuash prindërve se ti je në kulmin e Instagramit dhe të Facebookut dhe të kohës moderne dhe i thuaj ju s'dini, unë ditë pra më lëni racën tret natës unë vi, pasi kam konsumuar whisky dhe kokainë, edhe ju s'kuptoni, unë kuptoj. Apo ato të thojnë ka arë koha që të martohesh dhe të ndërtosh familje, të kesh dhe ti fëmijë dhe ti thuj jo se trendi është, s'kam shku akoma 55-60 vjeç, se atëherë njëri u ka eksperiencë për të martu. I knaq ti ato jetë u shku 30, 35, 20 dhe tashme ato po shkojnë drejt pjeqërisë dhe ti e themeli i familjes dhe ka nevojë që ti të punosh me djersh, ndërtosh ekonominë, që të marrësh nanën dhe babain, bashortën dhe fëmijët, a ke mundësi të rrezatosh mirësi pastaj ke vllai, ke motra dhe ke fare fisi ti ndihmosh? Apo ti je mbush me vese, me pasione, s'ke hy në sistemin e madh hyjnor për të bërë vepra të mira dhe ti kthehesh mbar për gjithë nën, babë, vëlla, e motër, e bashkëshortë, e fëmijë, një barë e madhe. Slam rat.